خلاص. Po të radhës është... Shumë pikë, shumë madhështore duket. Kjo foto më emocionon shumë, sepse është një foto që është bërë... Kjo është bërë në kishën e Elbasanit, duke realizuar një spot publicitar, ku ka qënë... ku pjesëmarrëse ka qënë dhe nëna ime, në këtë spot publicitar, që ka qënë dhe ka kujtim shumë të domethënës për mua. Dikur, unë në këto mure dhe në këto rrugë të kësaj kishe që është, unë kaloja si fëmi, kaloja murin, kaloja portën, hyja, më kupton e njifja po thuaj se kishën si kur ta kisha shtëpinë time, sepse kam patur një marrëdhënie dhe kam një marrëdhënie shumë speciale me besimin tim. Dhe vjen një moment ku këtë vend timin të besimit, por këtë vend dhe të fëmirisë time, ku unë kaloja fëmirin time, të kthehet në një set xhirimi që unë e përdora për spotin publicitar që u transmetua. Mua më vjen shumë mirë për gjithçka po flasim, transmetojmë sonte dhe shoqja e prekur. Mua më vjen mirë që të ftuarit që vinë për të referuar të Gerbik, t'ikin me kujtime të bukura, pavarësisht që besoj që emocionet janë pozitive. Sigurisht, emocionet gjithmonë janë pozitive, sepse aq më tepër kur kanë të bëjnë dhe të lidhen me kujtime të bukura. Unë mendoj që çdo gjë që është e vërtetë dhe që është e ndjerë dhe që është reale, gjithmonë nuk ka se si mos jetë një emocion i bukur për mua dhe për njerëzit që na dëgjojnë. Unë falenderoj për emocionet.